O, mi më gjësi. Kush telefonon? Eshtë në pitë Burim Regja jam. Burim, mesaj vëtë për këndë të shkonë sët? Jo, dhe shta me fytu në dishka jom një smudje hemofilia, dhe shta me pytë ma shumë përndim, jom interesuan. A, je i smudë prej shka vunë? Pi një smudje se hemofilia jom, edhe jom do më thoni pa avë, do më thonë. Nuk e të zoj, do më thoni jom e që smudje kronike, po kom nevoj për përndim, do më thonë është pak edhe, të dish kjo, gjende pak e lakune. Po. Tash kom nevoj kësi higjenike ma shumë dhe ushqimore. E në cilin vend jeton? Komune aftare kësë fshatit tani. Po, kri që ka mundëm me të ndimu si emision është nëse don me publiku, me dhonë publikisht numrin e telefonit edhe nëse dikush ka vullnet mirë dhe mundësi me të lajmëru vetë. Ka që mundë me bo? Bon, numrin. Thuje. 049 17 069 4. Ok, të fëndiri shumë, edhe uroj dhe shpesoj që dikush do të lejmërohet. Faleminderit, të gjitha ju. Mirë në bërë, shtungë tëmë. Elvis Presley, Can't Help Falling in Love.